si musliman, shumë obligime kemi, mirë po një ndër obligimit është edhe vëllazëria, dashuria ndër në vete, respekti reciprok, që duhet dashëm apo nuk dashëm me pas në vete. Mirë po, vëllazëri nuk mundimi ne me imponu dhe me mësu vetë, me logikë ose matë që neve dikush na imponon ose na duam, por vëllazëria në islam është ashtu që na ka mësu Allahu në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sunetin. Allahu dhe shanu thot, innama al-mu'minuna ikhwa. Me të vërtetë të gjithë besimtarët janë vëllezër. Edhe ne nuk vëmë me ngushtu vëllezërin. Do të thonë, ndoshta e kemi ngushtu, mirë po obligimi jonë është me e zgjeru vëllezërin. Dhe nuk është mirë mi krahësu njerëzit dhe mi po njerëzit edhe mi thonë që këtë e kam vëllezër, këtë e kam ma larkë, ma afër e shumë ra. Edhe pse ne kemi dy lloj vëllezër në botë, ata vëllezërit në islam, në fej, dhe vëllezërit në njerëzim, sepse në fundit të gjithë njerëzit jemi të Ademit a.s. mirë po, pasaj afrohemi si vëllezër kur jemi musliman dhe tjertë nuk janë musliman. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillimisht ka pas mundësi të vëllezëron krejt, mirë po i ka fillu nga dhe nga dhe. Por shemë edhe ka vëllezëru Selmanin nga Persia ose Selmanin Farisijun, me Hamzën radhiyallahu anhu. Parë edhe njëri i Mekës, tjetëri i Persis, kur ka ardhur në Mekë, e ka vllazëruar. E ka vllazëruar Bilalin radhiyallahu anhu me Ebu Dherr el-Ghifari radhiyallahu anhu. Shumë kontrast i madh, njëri i bardh, tjetëri katranizi. Për shembull, ka ngjyrë çokoladës në Afrikë, që nuk ka këtë zi, ama ka edhe Kongos, shumë i zi. E që të argumentojnë më mirë këtë zimin, jo e po, që futbol, do është të dikush të nuk shef, unë e përshemë në shof, Mario Balotelli, katran, katran i zi, apo. E tash, unë e jam vlama, në këtë kërë me thonë, ja, apo, dhe qëfar vlave i sa musliman, po pëse e lejza e zonin e zivi që vëjnin, Bilal e shkon me e po gollin e zivi që vëjnin Mario. Dhe unë e shof futbolin. Edhe unë i pash gollat ati. A më tash, njoni i zio që e ka piri zonin, a më katran i zio, po. Edhe tash unë si musliman, tham kite kam vla në islam, a me e la e zonin e ti, e shkoj me e po gollin ati të zivit tjetër, që se kam vla. Dhe me thonë ne për me folë, do shta, shtë në shkom t'i gush, a më qëllimi edhe punt mi pas, në dërmjet veti si vlesë. Pasaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka vllaznu dy familje, Eusin dhe Khazrejqin. Kur e shpërngu në Medine, ata 200 vjetë në luft. A ne kemi ende shqiptarë që 300 vjetë janë hasëm në Shqipërinë e Veriut. 300 vjetë, para se me vdekë baba, djallit talojnë manet me vra filanin, se gjak duhet me marë. Pa e na vlezër. A më kërë vjenë pyetje interesi, kërë vjenë pyetje zilija, kërë vjenë pyetje parja, kërë vjenë pyetje politika, qëfar dhave ka përcejnë me raketë. Bile ka përcejnë të të shofë, ku e ki një jetë më shku, ja, ka përcejnë dhe nuk mund është mi pa. A ka në tjetër vlezër në jemi, vlezër. Të ndërë që vlezër, vlezëria ka regullat veta, nuk ka qëllimi vetëm me thonë në jemi vlezër, por duhet me të vërtet me posë respekt dhe në dhejtë si vëzër. Edhe kër kemi të mira, mirë po edhe kër kemi gajnë edhe obligime. Pasaj për nështëm i ka vëzëru muhaqirinët nga Mekja që janë shpërgull Medine me nësarët. Nuk ka qenë punë letë, se ata muhaqirinët kër kanë ardhë Medine e kretë kanë qenë në gjuhën tamë, i dhemi tinga. As papuqa, as kundra, as patika s'kanë më nëve. Kretë i ka ndonë Mekë, me gradë, me fëmijë, me pasurinë. Kur ka ndonë Medine, ka ndonë vëzërit e ansarët, i ka më pritë. Ajë që i ka posë 2 gradë, 3 gradë, 4 gradë, i ka shkurërzu. Edhe i ka ndonë me këtë ditë. Ajë që i ka posë shpijën, që s'kam pasit e shpijën me dyhimje, si kur të ne. Allo e ka ndonë 4 djemë, ki e pa në planë. Didi ndonë gjepë të i gosë, shpijën ka me nërejsh me 4 himje. Kur e që gjepin asin dida. E filozofia,
Kit në varët të ne se sa duhemi të sa respektojnë në vete, për me bëndi qëka. Vlezër tonë më të vjetër që janë, hoqë Bikila Nime, ato më të vjetërit, që 15-20 vjetë janë mundu me në vlezënu. Janë mundu me bëndi qëka. Kanë arritë dikun. A më dalë unë, ma i ri, ma i menqëm, e blokoj punët. Dere kjetëri, thotë unë i di 500 hadithe me Bukhari Muslim, u atë edhe një mi, isha Allah i di. Vlazin lëgën si ki këtu. Duhet me këtu, cëllën i ki vla dhe cëllën si ki vla. Mirë po të ne tash për në agozojnë neve që kemi mekra, shkurta, djata, njësëj, ma. Se unë për vejtë e përpara kërë i shifësha dhe një me kërgatë, isha, ki ti rekë në në gjenetë. Që të pa më shkemejnë. Edhe i prapë, thamë, që ato që janë përpikë në sunetën e pejgamberit e islam, isha Allah e bereket, dhe isha Allah e forësat. Edhe në asë një mënirë nuk banë në me mendu ndryshë. Mirë po nuk dhe me thamë se atë që është pamjekë nuk i kemi vla. Unë e kam dëgju një khatib në dine, kërë filloj me folë për mjekërën, a i shifësha në gjami une, gjimë se gjematit për mjekërën, ata shku që të arrejnë ishte këto. Mekra, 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 valla, ta shka në qukën me rrejnë. Mos e dimë se në gjismën e desit, des gjismën tjetër, kërë anisi me lavrota për mjekra. O, ta shka në handër ka stabilizit. Dhe më thonë, në dhe ata i kemi vlezër, por që në sënet për nga mejo se një vazhjim nuk e qenë në vend. E ta shkaj nuk e qenë një punë në vend, a me reagu për i vlezër lëkit. Jo, du të me bon të vetë, vlezër. Unë për shemë dhe kam një gabim, du të jo me bon të vetë, a jo me bon kibet. A jo me shajt, kërës jam unë. Ose kërësaj tjetëri. Nuk o vlezër lëkë, a ki, e një haram e ka. A e s'pe përmejnë, dhe me dini nuk e kam të një. Po dhe unë e kam një haram, unë e kam një punë të mirë tjetër, që s'ma përmejnë ta. E te është me anisë në pinatit, pizilisë, me folë në asë njani, kur një hërësën këshme është, ju në stru, asë saraj, shkupë së ndalë, asë gjamisën të konë. Por kitë varët të ajo se sekina për një me, vëzën lëti. Dhe me thonë, për nga mirë është nam, ka pasë regula. Njeri ka pashku, ku e ka pasë, ka problem, ka marë, ka thonë, ju jeni vëzër. Ama si për vëzër, jam i ziki i bërë, s'ka lidhje. Ti ki imanin, ki e ka imanin. Ne, ti mund është mi bërë, di vëzër, pi gjakit. Babën e kam, nanën e kam, fmi, ketë mirë, ama nuk duhen. Por një frigider 10 vjetë sfori. Kur janë da, për që imë, i ka ro frigideri, ti i ka ro shporeti. Ki, në thotë une, maqinën për miloteshe, se kërë e me, se një lante i shëndorë. Në 10 vjetë sfori. E të është du të mi shumë marxalak, mi pajtu di vlezër, që janë i dhënu për një shkoret dhe që një frigorite. Edhe ne, të është ne, a ne musliman, ne nuk hidrohemi. Ne për që hidrohemi? Alo me përkur ma panale, nga Zidia. Pse filan hoxha që nga me i ditur e me i menqër e me i zoti, i nati, hajde ta zrena. A ma të janë tërtesin, një pa më tërtesin, burgjër Khalic, 810 metre. Ti nëse jam nën, bambat me zrutut me bo plan, si kur të bera, jo këtë Dubajnë e mërë në qafë. Edhe të ne, nëse ta mërë me ina me mëzru mu, vish me bo plan, si unë i kam 1 metre në lejtë. Kur të bi, mundëm e ta t'i krijëm. Po dhe, i në të folë se, vlezër, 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 nër tokë, shfar vlavime. O, indirore që ma dhe me thonë, unë jam ma i dopti dhe shkaktu. Ta quaj që në rangën e musliman lëkit, as kush se di përpër Allahut, kush sa jemi musliman. Mirë po, për me marrë vesh dikush që ne duhemi dhe respektojmë dhe nëve, duhet me nejtë bashkë, duhet me nderu. Duhet me marë fjallin e më të vjetët, më të madhit. Duhet me respektu atë, tash nuk aludojnë të një ditë të vetë, por aludojnë të gjithë muslimant me punët e tyre që i kanë dhe i kanë bërë. Nëse duhet me gjithë vetën vëzër, se për ndryshe, Allah dhe shanë në qatë, wa të simu bi haqillahi gjemian, wa la të farratu. Kapun e përlitarin Allah dhe mos u përçani, mos u shpëndari. Ama ne shumë me interesantë. Sa ma mu shmejnën dykun që super o bëmpuna kur ta shofsh në ku edhe kur përqami e kina sakna në zhvillën e mu të përqami në heshëm mili
A kini pa jo dy vllazni të dahën pa urrejt. Po i dhënu, rralë ta. E diri pse, se i baba, për shemëm tash, baba, nana, Bismillahi Rahman Rahim, thire zani, ta që e me zënë përmeni, zani Bilalit, dalin s'ki ndorë. A u sot Sultan Selmani po, si tejli? E kini pa, shte glumë një film, ma palidhje, film s'ku pa. A ma mirë filmat Meksikan mi pas, Alan Balasada, dini lafem sa, Meksikanski sa Turqi, ne veç Turqi shtetë, e kina mësu, ama mora, në aspektin mora në katastrofë. Katastrofë! A u kri ki film, u kri e film, edhe pasaj të ti vlazini, me bëllëshke namës, bëllëshke babës, ju vlazini. Vlazin ma filmin Turqi kërpe e shokë, që për thotë ati? Një një vla, ja ka marë, e ka marë grujen për dhe me vetë, e shakata më kje do vetë. Pa me ndërë dhe në ta që shumë i vallave, së problem kënë aspektet moral se fundi e të regon haki. Po dhere të arë fundin e katastrofë, dhere të arë dhe i fundi. Pseve, po pse me marë fundin e ati filmi? Po mere fundin edhe fillimin, besin dhe fundin e historisë për jamirë sërë allohë në isërë. Se të ne do punë në këshojnë. Në është allohë të mundun do punë në i plasua së si janë sërë në të ju në drutë fejnë, në drutë. Këtë ju në shonë komptarisht, shonë fetarisht, në të tokën ndryshe, në strukën ndryshe, në tropojë ndryshe, në shodën ndryshe, dhe ne ajde pak, në alim të shumë i si qenka. E tash, në që fëse ti nuk më ndonë mu, ose atë që është maj menë që do maj ditërësunë, atër në film kime mësu se qka. Në më thonë me vlezër, vlezër, ose motra në islam, a kur të bëjsh matematikën, asë vlezër, asë motra. Së kemi mejtë një shumë. Vëlla të farë rëku. Mosë shfëndani, mosë përçani, ama qëllimi o se nuk banë mu përçau për interes, nuk banë mu përçau se nga zilija se dikuj shtjen ka me i zoti, me i menëshëm, sepse fund fundit dikuj të allaj e bereket për një hadith e ti, 10 vetë ndorë tia në zuhë. Ti ju dini mi haditha asë një sefte se ka banë. Bereket, Allah i ka thonë, Musa ibn Omeri vetë për tjerë. Për Musa i ka thonë, shumë me dine banda vetë, ambasador. I pari ambasador që ka shku dikun me thimë vej ka qenë Musa ibn Omeri. Për Musa i ka dëgun me dine. Ka punuaj. Edhe kretë me dine, ata që janë uzu, janë uzu në dorëti. Aje ka organizu hiqëlejtën dhe për Musa i shpëngur për me për me dine. Ka qenë pasënik, ama kërë ka pronë islamin, fukarave e bajmatë. Parfemën e ka pasë, ma të parfemën sot që i do të mi huko, kërë ka orë me dine pa parfemë. Ama punë ka pasë dhe Allah i ka dhamë bereqetë. Edhe të ne tash, unë pajta vetë, mundohëm, spjegoj, sëgjaroj, me shkollë, pa shkollë, e që pas njërë, sëllë të zërë, Allah unë e për e marë mendimit ta. Unë e forë, forë e thotë, valla ki hoxë, asa i mirë, e ki tjetë, janë i dhe randë në. E të që me bonë, me i dhënë bata, s'kam bati, jasë gjemaska. Që të në ndohë? Nuk janë punë ashtu si ne i mendojë, me logikën të anë. Punë janë ashtu si i ka ndohë, Allahu e pasaj për nga vire sallallahu alaihi wasallam. Ka disa hake që i kemi në ndërë në vete, edhe duhet me i qunë vendë të ta. Se asë kush për e neve nuk ka drejt me qenë ziliqarë dhe vlatë vetë, sepse zilija në qënë në shkatrim dhe në hungje, nëse kemi zili, me siguria tërë kemi mundu që mi bon problemat. A në historikisht e kemi prej në kohën e për mështëm dheri sot, që ziliqarët janë dhe do tjetë. Dhe ata sese dhe nërë në kanë bon problem, kanë dhe kanë me bon problem. Mëse vetën dhe juve, gargënja zilin, se nga zilija nuk ka pas hajt askush. E qaj ziliqari, a i nëse mendon që ka ma rrit, diqka e ka me hun vetë. Ka me hun vetë dhe askush tjetër dhe përson kërpos ati. Tjetra, duhet se cili prenesh me pasur zemrën, shpirtin, me pasur gjuhën. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë njerit, kër e kanë dhe gjuhë duke pon kipet për vaznit, për muslimat. I ka dhona, a ki luftu kundra romakve ti, ja. A ki luftu kundra persianve, ja. I ka dhona romakve të rahat, i ka dhona persianve të rahat, nuk i dhona musliman të rahat.
A kjo vlen për ne, që jemi pak ma ta quajnë vetë vetën ma ngusht. Edhe ngusht, shoqni, vlasni lëk, a ka një tjetër në gjebet nuk ndalemi, mu abete sa tush, ta që thejmë sa tush, për mu ndu me dopsu dika që Allah dhe qa në fund fundit të ka vendur që a i mund ngrit, mos mu dopsu, sa të dush të ban gjebet, qka të dush të ban nuk mundesh me i që pun në vend, në që sa Allah dhe qa nuk do. Tjetra, obligimet e vlezreve tanë, muslimanve tanë mu mundu me i krim, me mundësi që i kemi, a i që ka pare, i krim me pare. Ai që ka dituri, i krim obligimet e vlezreve me dituri. Ai që njef një doktor, ai që një vla ka problem, po ka se në të fikon. A jo me rishvet me parë, që fisevi dhe ne. Ai që njef t'i ka në shkollë, dhe jo me shku pinjishin një amon peqe, vajqe, që ta që unë vetë e mërësin të në këtu. Allo, ta ma gramatik, mirdita, shëgën mirdita. Gjallin me këtë ti që ka mundësi pëjnësë, po ka dole bilë një tre që jam apën pëjnësë, po se në regjistrën shkotë mesë, këpi qenjë që të të vjetë, do të dojë është. Unë kam vlave ti një shtabë në fejnë, në kombe, një qakë në një. Dhe me thonë, kër jetë zërë, ti të është portohë kitë punë, kitë regullat mika përsi, për me arri që lini. Dhe, a, o vlasë në kjo? Nuk o vlasë në kësi ti banë keqë vetë vetës. Se në politikë të fort janë, ta zanë, partijë të fort, ka me arë, ka me mërë të vërindorë. Edhe unë, kër t'i bëjë 70 vjetë, ka me thamë, ti e këmë thamë rotën. E këmë thamë rotën, edhe ka shpat ditori ka një, atë nuk e di që kanë PDP, nuk e di që kanë ministri, nuk e di në me thamë institucion, thotë institut. Për shemë, ka vim, ka fesor. Institut, thotë, a institucion e ka të një. Qëse, notët i ka marrë me t'njofshim, se kushtë nga banket vlasin lëkje. Edhe pilët në vështanë, të tharën e me mejkër, edhe ti me mejkër, me mejkër, në keni notë. Nuk me thonë mejkër, që ka ko lidhe me mejkër me notë? Mejkër të e gini shumë për mu, me t'a thonë një notë e gini shumë që më faqip. Që më shumë pikin fetarë. Si dhe qofë, ne i kemi të gabimet mlaja që në qofë që nuk i regullojmë ne, nuk mundet mi regulluas kush. Ama nuk banë mi regullu ata me qefët tona, me logikën tonë, këtu të mi regullu me atë që në ka ozu Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do me thonë, se cili për nështë e ka obligim, me mundësit e vejta, mi ndihmu muslimane. Tjetra, nasihat mu bandë me të vejtë. Ama jo nasihat kër janë 10 vejtë, ti du është me rëndë cigarët. Kër janë 15 vejtë, 20 vejtë, kër janë vejtë, nuk të të ishë kër njerë. Që e për një sotë jep një makijatur të ka përsen, që kur janë 20 vejt, haram kjo, haram kjo, haram kjo. Nasihat nuk bërë njeri ose koritët, nëse do me i korit diga, bërë nasihat kur janë shumë njerës. Nëse do me e bërë diga nasihat, shkon të shvija ti ose e thirë shvitan dhe jep një qaj, edhe i thonë unë kam thirë se të kam pa gabim. Edhe këtë e ki gabim, edhe e lusë Allahun, pas të kësoj vejtën e ti, që nuk duhet me i bërë të punë, por duhet mu lërgu nga të punë se janë të likë ta, nuk bëjnë dhe nuk janë të preferuar. Do me thonë në siratin me vonë, ashtu si në kohi, imam Shafiu thot, aji që e bënë në sihat një njeri në publik, aji vetëm se e ka përshërsuat, mirë për në sihatin bënët kër jemi vetë. Tjetra ndihma, ndihma që duhet me vonë dhe në të vete, kërën shumë ka thonë, ndihmoj vlaut tonë që aji të fitonë, kur është i drejt dhe kur është i pa drejt. Ato i kanë thonë, ja Rasulallah, mirë dhe kur është i drejt njeriu edhe din që është duke fitu në i ndihmojma, ma në pa drejtësi, ka thonë ndale. E ndihmon njeriu në pa drejtësi, kur e shëfë që është duke shku me bani haram një zëvon, ti dhe para dhe ndarë. Rruga për të vlazëria e para, këthimi, se se njëtë prej neve duhet milion gabimet, mu mundu mu me kjenë ma sinqert, ma të drejt, më të mirë, mos jelë më mirë, me pasë ma shumë respekt dhe vëtë vete, se cili prej nesh me respektu vlaun e vetë ashtu atë sa e meritane. Nuk banë mi të i kalu ingerenza. Për shemë, ne ndokë se respektojmë dika, ma shumë se sa që aje meritane, të rekapojmë, se e rrisim në menda. Aje rritët banë mendje mafë, që e thotë që vëtë të kitë konë respektojmë, unë i qenë kam dikush. Kërë si e, po ne të respektojmë, në të respektojmë që i e
muslimani mirë, ama ti mos rrit mende. Me se mendje madhësia njeriu vetëm me çon ka shkatrime, asnjëherë ka rrugë e drejtë. Dhe dita, të gjithë nëse bashku duhet davetin me organizu, me qu, me mu mundu me qu deri aty ku duhet një shumë. Mirë po, a ka në rrugën tonë si vëllezër ngecje, probleme ka. Ama ku duhet më këthi, duhet më këthi të Hoxhallar. Ne kemi edhe Hoxhallar më të vjetër, kemi edhe më të mesëm e vite, kemi edhe më të ri, edhe mas 10 vetëve, unë kur të i bëj 50 vetë, ka marrë 25 vetë, thot, edhe unë e këmë këri fakultetë. Ama duhet me basë, unë e kam kemë Medine dhe shumë Hoxhallar të ri ka basë. Ama kur kam basë, mos marrë vejtë që problemi janë këthi të Shek Bimbazi, Rahimullah, Shek Ibn Uthemini, kështë më ratë. Të ne Bimbazin se kemi, as Ibn Uthemini, as Abdelaziz Ali Shekin, të ne i kemi atë Allah që i kemi të njofshëm edhe i digu që janë. Qka do që kemi, do të mukti të dikush që edhe di ma shumë se ne, mi konsh edhe ma i vjetër se ne, sepse për ndryshë, mi anismi ka përcita. Jo, Allah, ki së më bësma banë qevi, njo e ki mekren e rogë, ki mekren e madhe, ki pantot dhe shkurda, ki gjata, atër ti vetë hoqin më bon, vetë futbaler, vetë profesor, vetë babë, vetë kitë punë, vetë kimi kini. Kur të ashtë 90 vetë, kitë garimi ke pasë. Edhe ki prap ki margi me kjo atë ju vlasdi nga kurto. Jo, Allah, dhe kina mësu, kina uzu ma atë që nga ka uzu Allah për nga mështam, mirë po ti nuk ke dash një ndë gjuhë Allah. Asë vjetë, asë rritë, por ke dash më bon, vetë hoqë. Edhe tash e ke pa gabimin, edhe ke pa se nuk shkon punë ashtu si e tonë logika, për punët e mira shkon ashtu si në gauzua Allah dhe për nga mire sallallahu alaihi. Të dhe se vëzër, ma bani Allah, e lusë Allah në lësanë të gjithëve se bashkët në lësanë edhe të gjithëve në gjennet në shamë, assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.